Deri në vitin 2075, India do të jetë ekonomia e dytë më e madhe në botë, duke të ikaluar Gjermaninë, Japoninë dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Arsyet kryesore për këtë vlerësim janë rritja e popullsisë së Indisë, përparimi i vendit në fushën e inovacionit dhe teknologjisë, investimet më të larta kapitale dhe rritja e produktivitetit të punëtorëve sipas raportimeve të CNBC. Sipas analizëve të Goldman Sachs, India ka gjithashtu një përqindje të madhe të popullsisë ekonomikisht aktive që janë në gjendje të mbështesin bashkëqytetarët më të rinj dhe më të vjetër. Por sipas tyre, India do duhet të rrisë pjesëmarrjen e saj në fuqinë punëtore dhe kështu të përfitojë nga rritja e popullsisë në mënyrën e duhur. Kjo do të ishte më të vërtetë një mundësi për Indinë që do të krijojë kapacitet prodhues dhe të vazhdojë të rritet në sektor të shërbimeve të infrastrukturës. Të ardhurat e industrisë së teknologjisë së Indisë pritet të rriten me 223.7 miliardë euro deri në fund të vitit 2023, sipas preshikimeve të shoqatës tregtare jo qeveritare indiane NASSCOM. Sipas një raporti të Goldman Sachs, ekonomia e Indisë drejtohet nga kërkesat e brendshme ndryshe nga shumë ekonomi më të varura nga eksporti në rajon, me deri në 60% të rritjes së saj që atribuohet kryesisht konsumit të brendshëm dhe investimeve. Në tremujorin e parë, prodhimi i brendshëm bruto i Indisë u rrit me 6.1% me bazë vjetore dhe vlerësohet se rritja ekonomike e Indisë në fund të vitit aktual do të arrijë në 7.2%.